Mirë, jemi rikthyer në studio në fakt për ta përmbyllur sot në formën më të bukur të mundshme. Le duhet të themi që këtë gjë sot. Sot kemi pasur emision shumë bombastik. Shumë të bukur jemi pasur. Gabi lider në fund çfarë kemi fol sot? Me borxhe shteti, buxhet shteti. Po, po, me lajme i morëm me radhë, dhe morëm kishim instrumentist. Korno, jo porno. Rafte mira. Edhe se ora 10 tani. Korno, sa është more? Ma akuzon mua publikisht. Pra bëu në formë më të lezeshme të mundshme, edhe sigurisht që edhe ju që ndoshta sapo jeni zgjuar tani keni hapur syçkat të zgjoni akoma më bukur akoma. Ne ftuam një personazh që do dy undër Ariola vetëm që kemi mik tonin dhe duam shumë, por nga ana tjetër të gjithë shqiptarët e duan shumë, sepse në të parë prezantues meshkuj që ka lënë gjumë dhe vazhdon të lërë gjumë çdo ditë më tepër. Pjesë Rakosha më sërta. Mirëmëngjes, sa bukur fole, tani u zgjova. Po, tani do të doli gjumi. Po si gjeta, që nga shumë rahat këtu te ju. Edhe nga ekrani reflektor. Po, më vonë. Super. Mos gënje. Po s'po gënje pse. E ke të mirë si kafe. E keni se Gafredo, jo keni. Një se Gafredo për çefin ton. E ke të mirë, përdorim vetë vetë. Po sigurisht, po prandaj e dua se ajo që e ka kaluar testimin. Me çimi të kafe, Bledi, jam unë s'pi kafe zakonisht sepse ti je hiperaktiv nga natyra. Jam hiperaktiv nga natyra, nëse kafe do të kthej ndonjëherë, se është e mirë. Por do të pyes ty, si ke raportin me zimin në mëngjes? Të vështirë, po jo të pamundur. Unë kam bërë formate mëgjesi, e kam nisur që në televizion në Arbëria në vitin e largët dhe të frikshëm. Ka që 98, në fakt, po që gjithësësi ishte një periud të trazirash që pasuan në 97, një loj situatë e pa këndshme. Mi për ne registronim në, sepse ishe format shumë rinor. Pra kishe disa informacione utilitare, jo horoskopi, parashikimi motit dhe shumë këndë, dhe registronim në drekë. Unë baroja shkollën dhe shkoja e regjistroja dhe jepe 7 me 7 gjusë ka qënë si orar. Që që nuk më mundon të aji. Ndërsa në radio televizionin shqiptar, sajmi që është Ariola gocë për shpi. Pritani se që pari dola regjist në plan, tani nuk e di ku janë. Nuk i ka qef të gjëra dhe i përbalon. I përbalon, boj, keni këto gjëra, në fakt, ashtu është. Ashtu është. Që që kemi regjizorin special. Ja të kam dhe unë, se juve, për t'i prandaj më që më të bëja kafi, që të bënit mua betë quna që juve këtu në studia. Mua betë quna që si më të dha në viteve dhidë. Po. Ok, këti, me që i rrim tek të vaja, për ta Për të marrë rëndë me ndihmë, do të. Jo, jam kurios të di si është ti vazhdon dhe vjen ti është pjesë e televizionit, po bën diçka shumë suksesshme. Në fakt emisioni do ndiqet. Qoftë në YouTube apo edhe në ekranin e RTS-s. Dua të di si e shikon ti me që je ndër më të vjetrit në ekran. Si e shikon këtë diferencën në ekran? A bëhet televizioni diçka që natyrë është bërë më mirë apo më keq? Atëherë tani se duhet t'ja pas receta asbe si ekspert, se ti më prezentove dhe se ku unë jam 70 vjetë, ku prak pensionit jam gjithësësi. Jo, pa tjetër, pa tjetër. Po duhet bënë që ku morë, se më zëgjumë i pasë në vjetë. Ja, ku e ke njës të Gafredo për të zgjuar. Po shë marrë në i lekun, jo. Marrë unë. Në regullu me. Për të mirë a njerë. Ideja është kjo, që sot ka shumë televizione, ka shumë apsira televizive, sepse nëse flasim për televizionin shqiptar dikur, duhet kemi parasysh, jo vetëm ka qenë i vetmit, po ka patur dhe programacion shumë kufizuar, fillon të njash pas ditës dhe mbaron të në 10 gjysë të mbrëmjes. Sot i kemi televizionet gjitha 24 orëshe. Ne si kom për fatë keqë jemi pak për tacë ku vjen puna për të investuar të këbetja, për të mësuar gjërat reja, për të mësuar gjutë huaja, për të bërë profesionist, përgjithsisht i bëjmë pak hile punës dhe arrojmë që këtë hile ja bëjmë vetes, jo institucionet ku punojmë. Kështu që rrjedhimisht është shumë e vështirë që të gjesh njerëz të kualifikuar. Dhe cilësia nuk mund të jetë ajo që ka qenë përpara, se dhe vetë filtrat e televizionit s'mund të jenë po ato, se s'ke më kohë. Është bërë një lloj konsumi pikërisht. Patjetër. Është komercializuar, pavarësisht që fjala komerciale ka marrë konotacion negativ. Fakt negativ. Faktikisht s'ka pse ta ketë konotacion negativ. Një gjë e shitshme ose një gjë që ndiqet, jo domosdoshmërisht duhet të jetë një gjë e pavlerë. Ok, po në njëherë qëndron ideja që mbetet në kontekstin pak si përfajsor të fjallet. Se shumica e gjërat komerciale janë si përfajsore. Pikërish, pikërish. Po ne gabëm se ne mendojmë që këshu e do, po themi populli ose njerëzit, po nuk është kështu, kam përshtyve. Vidim, s'kam pytur asë njerë, ty tani që po mendojmë, se kemi për shumë intervista bashkë, asë s'kam pytë,
Si ke filluar punë televizion? Se është një pyetje në urrejt, apo si nisi karrierën tuaj? Po pra. Po si ke nisur ti, si ke shkuar, ke trokitur të kamar? Cila ishte rastësia pa lumë? Marrëdhënia ime me median, po themi ose me radio televizionin shqiptar, ka nisur që në Vegjeli kur babi më, se babi ka qenë violinçelist në orkestrën e radio televizionit gjithë jetën e tij. Dhe un kam qenë i pranishëm në këto paraskenat e festivaleve, si në studion e radios, por edhe në teatrin, në operas dhe baletet ku bëheshin, pa filluar në pallatin e kongresit. Pasi jeni brendshëm më. I brendshëm, po. Ja fut me mik. Jo, se këtu duhet të dalë, dhe prandaj po e përmend babin, se në fakt të gjithë menduan që ndoshta babai im ndikoi që unë të filloja punë në radio apo në televizion. Ai nuk ka dashur. Nuk më ka thënë kurrë as angazhohu, as mos u angazhohu, por angazhimi im nisi në moshën 13 vjeçare, ku faktikisht duhet të investohesh më shumë tek shkolla sesa tek angazhime të tjera. Po pasioni ishte aq i madh sa që unë ju përkushtova 100%. Edhe babi ma komunikonte këtë jon, si thua, duke më orientuar drejt shkollës, pra që duhet të mësosh shumë, të jesh nxënës shumë i mirë, dalësh me rezultate të shkëlqyera gjitha këto. Kështu e kam nisur rastësisht. Se ti ke qenë me rezultate të shkëlqyera? Më fal, po, thua e kam qenë në shkëllqyre. Në shkëllqyre, pa. Si unë. Jo, jo, me rezultate të knajshme. Të knajshme. Të knajshme. Sëpse unë investova totalisht televizionin. Unë kam shumë të temë prapë të mbërtet mami. Apo shtë duhet që fletë këshu. Shtë duhet që. Varja. Unë vërtet, dalin po thonë ropë të jo për kam për fakultet mjekësie, në fakt unë kam tre fakultete, kam bërë një për mjekësi, për realisht bërë edhe një për juridik, dhe pas taj me do pa thash pëse mos bëjt arkitekturën, e mbarova, për tani për plenë fikoj të bërë një shpitere. Bledi... Ti e ke jetën të rezi, sot. Ama, nuk për nejse. Doa të asë pak më te bërreth epokës ku jetojmë. Programi që ti bën është me të ftuar. Le të themi që minimalisht përpara 5 vitesh, në 5 vjeçarin e fundit, shumica e emisioneve janë bërë me të ftuar. Edhe kur ndarëra nisëm të bënim televizion, e kishim me të ftuar, por ishte ndryshe atëherë se portalet luajnë një rol shumë më të rëndësishëm se luajnë tani. Tani janë bërë pabesueshme portalet, nuk i ndjek më njerëj. Dhe realisht është bërë pabesueshëm edhe televizioni. Edhe televizioni, por prezantuesit e mirë përgjithsisht kanë filluar pas në kohët e fundit të mos bëjnë emisione për portale, sepse do bëjmë emisione për esencë, siç është emisioni që më pëlqen shumë. Të ftuarit vinë atje, ti trajton të trajtosh, pra të rrimi që ti bën tani personajëve, dikur më të konsideroj si kur ishte si përfajsor. Në fakt tani, ajo që ti bën është e vërtet. Është shumë e vërtet, në fakt. Jo, realisht, për te, se nuk duhet të komplimentoj punën time, të falenderoj për mendimet dhe fjalët e mira, po unë prandaj e konceptova si një format që ndodh në një ambient luksos dhe të rrahshëm, siç është një hotel, një ndër hotelet më të mirë në Tiranë. Emri nuk po e them se e di që përmendet se nga dalë. Qëse nuk është nga Fredon e nuk e themi. Dhe ne realisht atje e kalojmë kohën siç mund të kalojmë dy miq në restorant, në një dhomë hoteli, në spa, deri tani në spa kemi guxuar. Kemi bërë disa digjerime, por nuk i kemi dhënë. Jo, do të nuk ka ndalë ashtu si që i prisja, kështu që, po do të ndodhi, do ndodhi dhe kjo. Do vjen momenti që tjerë me robë dëshambër dhe hetë kështu atë fa. Mi mos do kem asgjë që robë dëshambër. A duhet që personajë që ti të ftosh në programin të ndetyrimisht të ketë vërtet një gjë të rëndësishme për tënë? Kjo është thelpsorja. Pavarësisht që këto janë formate si në Blue, si në formatin aktual me Bledin, unë jam fokusuar shumë tek ana njerëzore, sepse ajo që po thoshte Kelvi është shumë e vërtetë, që sot media në përgjithësi, po sidomos ajo online, pra portalet, janë shumë sipërfaqësorë. Nuk merren me thelbin as të njerëzit, as të ndodhive. Okej, okay, Bled, po çfarë ndodh? Janë të njëjtat personazhe. Shqipëria është vend i vogël, personazhet janë po ata. Personazhet të cilët vazhdimisht konsumojnë në programe të ndryshme televizive. Jo gjithmonë ka një gjë për t'u thënë. Të të them një gjë? Ma thuaj. Ti në kafe, je një lloj me të gjithë miqtë tu? Nuk je një lloj. Do të thonë dhe këta njerëz nuk janë një lloj me të gjithë. Me Kelvin sigurisht, sepse dhe Kelvi guxon për disa gjëra që unë s'do guxoja. Sepse unë pyetjen e kam në funksion të përgjigjes, nuk e kam pyetjen për të thënë që unë e pyet apo nuk u përgjigj. Nuk më intereson kjo pjesë. Unë dua që të funksionoj formati. Dhe e nis edhe pak nga vetja, duke qenë që ne e dim ku jetojmë, se si është ky vend. Pyetjet duhet të kenë e para elegancën e dur kur drejtohen dhe e dyta të jenë të kufizuara brenda një logjike televizive që funksionon, jo që thjesht guxon. Apo bëhet pak më vështirë puna e gazetarëve pikërisht për këtë arsye? Jo, nuk mendoj kështu. Nuk mendoj që po bëhet më vështirë. Po sepse gjithmonë duhet të gjesh një formë se si ti të vish. Po pikërisht, kjo është më veçantë. Pra, ky lloj paraqyjimi që ka përgjithsisht sot për këto lloj formate, se në 2003-shën që unë isha Blu, ishte vetëm Bluja, edhe
disa nuk e donin si format, disa thonin pasaj Samir që u realizua, dhe pasaj kopiu në të tërë, po e kopiu edhe unë sot. Në një farë sensi. Kështu që ku ka kështu paragjykimesh, rezultati është akoma më pozitiv. Se shohin dhe thonë, po dale se disa gjëra nuk ja dinim këti njëri. Edhe unë vetë që i njoh këta njerëz, në fund programit, zbuloj disa dimensione që nuk i kam ditur. Kështu që jo, nuk e shoh si sfidë. Edhe kanë gatmonë erë seksualisht gjatë një interviste me dikë? Ti pritet ta them ti unë tani? Po. Po s'ka nevojë për emra, bledi flasim për fenomenin. Flirtuar. A ke ndjenë në flirt me dikë që ke qenë duke? I kemi kaluar me koneve këto me personazh publik, s'ngeli ta bëjmë te ky emision. Okej. Shikon, ndodh aty. Kur i keni kaluar? Është orë von, ka një lloj tensioni kështu, nuk. Po, edhe ti të pyet, po, realisht, po romantik, jo seksual, po romantike. Është shpreh edhe unë keq, seksual, flirt, te flirti e kisha. Po, më thua bluja, ishte me vërtet ajo, ka qenë blu atëherë. Edhe ka qenë live në 11 gjysmë natës, do të thonë se ka të bëjë dhe orari kur unë s'jam njësoj si mëngjesin 11. Sigurisht. Ti ndoshta, po, unë jam. Me sa duket po, në fakt, s'e shumë. Megjithëse si në drekë, si në mëngjes, energjik mjaftu shumë duke. E lezeqëm. Dhe me që jemi tek energjia, ndalemi pak tek dashuria e madhe që ti ke për të rritur energjinë tënde në sajt të kafshëve që janë qend. Gjithmonë e përmendin këtë gjë dhe në fakt të ftojnë shpesh 60%. Për fat keq, një nga që njëshat nuk jeton. Të dy nuk jetojnë më. Edhe tjetri? Po. Kote fundit besoj po. Pak kohë më parë. Oh. Pak ja. Bien keq shumë. Faleminderit. Shiko, un kam humbur 300 në fakt sepse i pari ka u shtyp nga makina fatkeqësisht pa mbushur 4 vjeç. Ndërsa 200 të tjerë kanë ndruar jetë për shkak të moshës. Që është krete natyrshme dhe e kam buajtur shumë, Kelbi ti e di se ne jemi dhe miq. Por jam përpjekur që ta marr me filozofi, sepse në fund fundit ky është cikli i jetës, ky është kuptimi i jetës. Mm-hmm. Po ta kishim përjetësisht jetën në dispozicionin tonë apo dhe rinin pra fazat të ndryshme të moshës, ndoshta nuk do i çmonim dhe nuk do i shijonim maksimalisht, sepse ajo ideja që aty e kam. Kështu që lën dhimbje, lën një boshllëk që nuk zëvendësohet, por kjo është jeta. Ke menduar të marrësh të tjerë? Kam marrë dy të tjerë, por nuk për hir të së vërtetës nuk jam afruar shumë sepse nuk e kam të pamundur. Kam filluar tani mendoj fundin, edhe është shumë e shumtuar. Dhe jam shumë larg, jam shumë kështu si një vizitor i rregull që ç'kemi si edhe. Është e parë një tënde që mendon për fundin e diçka e parë tani s'është? Jo, më ndodh në shumë marrëdhënie, edhe në marrëdhënie dashurore, duke qenë që përgjithsisht shembujt ideal që ne kemi marrë nga prindërit tan, sot për sot, rallë herë. Po hasi vështirësi, po. Ke një lloj paragjykimi, jo paragjykimi, ke një lloj frike kur rënis. Pra e mendon edhe fundin dhe se si do të ndihesh ti. Kjo të bën që të jesh më i kufizuar, më i tërhequr, më. Është shumë interesante. Është fazë që kalon gjithsesi, pak në rastin tim. Është një argument interesant sepse kam qenë para pak ditësh duke bërë se unë më ishte në klasë për çdo gjë, dhe përmend gjithmonë në emision se hapim kështu tema të lezetshme. Problemi më i madh i shekullit ku jetojmë, i njerëzve që nuk lidhen dhe nuk kanë raporte të rëndësishme dashurore, dhe askush nuk guxon që të bëj për dashurinë. Përkushtohet. Përkushtohet. Është një, sepse nuk ka më njerëz të hajë dhe ambërgjitë përfaqësor, apo dy, kjo është apo the ti. Të gjithë kanë frikën e lëndimit dhe shohin fundit. Ti si mendon? Unë mendoj që më shumë është e para sesa. Nuk ka më njerëz të thonë vërtet? Shiko, është bërë jeta e këtillë, Kelbi. Unë para pak ditësh ime më duke u kthyer nga shtëpia e gjyshes time, që gjithsesi është afër me shtëpinë e saj, ishte rrëzuar në tokë, edhe ishte lënduar. Dhe më duhem shkova e takova, po të nesër me minimalisht në mëngjes duhet kujtohesha ta merra dhe të thosha mam si e sot. Dhe nuk e bëra sepse kisha kaq shumë angazhime sa më doli nga mendja. Do të thënë ne jetojmë në një jetë me kaq ritëm, me kaq intensitet, sa ti haron të pyesësh maman tënde se si u gdhive, më kupton? Kështu që sa kohë ke ti dhe sa nerva ke, sa energji ke që ti dedikohesh 100% një dashurie, ndërsa brezi i prindërve tan vërtet kanë kaluar në një kohë të vështirë, po ama kanë qenë të qetë, kanë patur një vend pune, rroga ka qenë ajo, pra ti s'kisha ambicie financiare, as profesionale, kishe një lloj qetësie në këtë kuptim. Sot është konkurenca shumë e fortë, ti përballesh me presione dhe me strese
Shumë të mëdha, ti po shef unazën time. Po? Shumë unaza mamit, mi qemi të mami. Unë po shia unazën të ashkuru martove dhe së mora vesh. Ja, do të ta kisha thënë dhe do të kisha ftuar ma dje. Mo, u që orientova një moment. Bledi ma blisë se unë u që orientova për shpia unazën të shumë unazën martese. E shojnë të gjithë që nuk është qudi, po është unaza e mamas të. E shë unaza e mamit. Që do thotë me mamin jemë shumë i lidur dhe asaja të regon të fshetat e tua? Jo, unë jam lidur me të dy prindrit, jo vetëm me mamin. Sigurisht, babaj është gjithmonë më autoritar në familje. Mami ishte ajo që kur unë zdoja të shkoja në jenë shkollë, tolerante më shumë. I thoshte, babi thoshte do shkosh smur, apo jo, do shkosh në shkollë. Mami thoshte po jo, se letëri sot, se po shkoj, do smuret më keqë, dhe do mungoj më gjatë, e kështu gjërë. Mami ishte ajo që, në fakt, s'na kam preku kur me dorë prindrit, për rritës e vërtetës, po mami ndë njërë më kujtojt kur gatuante, dhe unë bëja në i prapsi në përshpi, dhe shë mua shiko, mos gudzo se do marë pecin, dhe po të zura i shkrejt e ti. Me kërcenime. Dhe unë bëja si kur vija vërdalë, gjithë mos më kap të dot, por ajo dhe kur marë rinte, sigurisht që peci rritë e kotë në dorë. Nuk bëte vake. Po mirë, atëri, i bje që sekretet e tua, ato gjërat e tua të rëndësishme, atë pjesën e shpirtit tëndë, kujtë ja konfidant? Nga them vetëm vetës. Kjo ka që një mardënje e prieqme me mua, që i vogu nuk kam një mardënje shumë të mirë me vetën, analizoj gjërat e mija, gati si kur e shoh vetën në pasqyrë, dërsa përgjësish me misit e ngushta, kam qënë i lirëshëm për të folur për shumë gjëra, por jo për gjëra thelbësore. Nuk... Nuk është e pare gjukoj njëri unë që kam përbalë në miku nëse mi keshën. Tjeshtë, këshu, kjo natyre jam... Preferon të ruash një loj privatsie në ato emocionet që njëri unë ka. Nuk është frikë, është tjeshtë mardënje e mirë me vetën. Këshu që përsa kohë e kam të këtilë, analizat i bëjnë atorët e vona. Dështa, dikush që e shekë shumë nga jashtë, të këjë... Para emisionit i bëjnë të analiza? Qëko janë të gjithë kohëshme, nuk... Unë, për shumë, dhe në programe televizive, si do mos këto me tëftuar, ndërko që flasim për dashurin dhe pyes Ariolën për dashurin, unë për reflektoj dhe për vetën, ndërko. Êshtë e përtejet, është interesante, kur flet tëftuar, i tëfutesh dhe në atë mendimin. A ka, Bledi, se jemi në fund, a ka dashurin në kryeqytet? Që të me thënë dashurin në kryeqytet? A ndjenti që do, se të këti qarë loj statusi aktual ke, nëse i me dika po jo, po a ka realisht dashuri? Kur ti delë vërdalë, kur, ku di unë, e cën diku, ose ullesht të përpyrë diçka, a ndjenat të zë mundu kësur s'ka për ne përpyrës? Bo s'ka, jo, pëse ma bërë pyrë në kotë? Pëse ta më bidu më ka i shumë tuar? Pra jetojmë në komponera, është me pak vjallë? Komponera, të kemi vetë vetën. Jo, atë e kishtë dashuri të madhe. Pra dashuri komponera. Po, e shi juan ato, të rritë me vetë, këshu nga darë. Po, për vonë se kur, nuk e ndjetë të tjerë. Shiko, ka dashuri, sigurisht, dashuri është energji, Kelvi, është edhe një vështrim. Nga në njerë mund të marrim pozën si kur, o, për shumë Ariola, si që kam përgjësish me njerëzit publik që... Nuk e ti pse kompleksoa nga njerë njerëzit, edhe duham pa tjene që tonë që si në ka gjë, shumë i gjatë, shumë i dobet, shumë i shumëtuar, shumë që në cika. Po, thell, ta përqojnë një loj simpatie, ta përqojnë një loj energjie, dhe për mua energjia shumë e rëndësishme. Përëndaj, intervistat për shumë me Kelvin, më shiojnë gjithmonë, se e kam shumë mike, njën shumë mirë, dhe kemi një energjit pa kuptushme që për cilët e kë njërë tjetë. Dhe shumë e rëndësishme në gjithdo mardënje, kjo gjë, misore, familjare, dashurore, sigurisht. Të ketë kimi. Edhe ka dhe s'ka, po në atë kuptimi klasik si që unë dojë ataj gjë, si që ka që në përfilme apo romane, jo. Në, suaj. Dhe da mbyllim se këj vesh më shurdua i rjati, duke qënë se regjia në fakt s'ka faj. Në të të mbyllim, lajmet janë duke njësur edhe cikur që s'mund të t'i vonojmë. Kujtësin e ka fituar Zana, falemderit shumë që në shkruajte. Hajde mere tek recepcioni rëdëvorë atë ratën tënde dhe Zana i dashur. Bledi, falemderit shumë që erë dhe sot. Falemderit juve, ishte kajsi. Kote të sora kalon shumë shpejt, kështu që duke të kalon shpejt, po të fakt i do një.